Kryeshefe, në bazë raportit tuaj, thua se 173 raste kanë qenë kur policia ka keq përdorë, të themi, ashtu pozitën zyrtare dhe është në nënëtime. Mendoni se jenë këto raste mjaftueshme apo ka edhe raste tjera? Këto jenë raste të cilat janë parasit në inspektoriatin policor të Kosovës, dhe thotë është numri i sakt të raste të cilat janë parasitur për shkeljet e supozuara zyrtare të policisë gjatë periudhës për cilën po flasim. Cilat masa janë ndërmarrë ndaj këtyre policëve dhe a ka raste kur edhe policët janë dënuar me që tek opinioni në Kosovë thuhet se paraqitet shumë raste, dënimi ka të pakta? Inspektoriati e kryen punën e vetë konform ligjit, ndërsa ato në konsultim me prokurorin procedohen në gjykatat kompetente, do thotë çështja e gjykatave për me vendosur lidhje me rastet. Për çka më së shumti ka ankesa ndaj policëve sipas raportit? Ankesat ndaj policëve janë për ka ankesa ndryshme duke përfshirë shpërdorimin e detyrës zyrtare, tej kalim të kompetencave edhe ankesa ngjashme. Kemi lidhur me këtë çështje policë suspenduar? Ka edhe policë suspenduar lidhur me këtë çështje. Çfarë është bashkëpunimi i qytetarëve që ata të paraqesin rastet kur policët kesh përdorin punën apo detyrën zyrtare? Është një bashkëpunim i kënaqshëm me qytetarët për arsye se nga ana e inspektoriatit policor të Kosovës janë bërë edhe fushata sensibilizuese në mënyrë që qytetarët të paraqesin të ankesat e tyre. Kohët fundit është hapur edhe zyra e inspektoratit policor të Kosovës në veri të Kosovës. Si po funksionon kjo zyrë dhe cilat janë rezultatet deri tashme? Sukur edhe në regionin e tjerë, edhe në regionin për cilën po flasim, është zyra e cila është funksionon, ku për momentin kur po deklarohemi do të kemi zyrtarët e inspektoratit policor të cilët janë duke zhvilluar aktivitetin në atë pjesë. Sa bashkëpunojnë ata me komunitetin serb që vërtet të paraqesin problemet nëse paraqiten me policët? Bashkëpunimi është zëherë në rritje i komunitetit serb në atë pjesë që jetën me inspektoriatin policor të Kosovës. Këni arë si kryeshef i ri në këtë inspektorat, cili është angazhimi apo vizioni juaj që këtë inspektorat të shkon për para në mënyrë që të kemi një polici më të disiplinuar në krahasim me vitet e kaluara? Angazhimi im do të jetë konform ligjit të inspektoriatit policor të Kosovës, se që është qëllimi dhe thëtë avancimi i punëve policore në bashkëpunim me menaxhmentin e policisë të Kosovës, si është qëllimi edhe i tyre. Po sa i përket bashkëpunimit me institucione tjera për policinë e Kosovës, çfarë është ai? Dhe sa ndihmoni si nga Ministria e Punëve të Brendshme, por edhe inspektoratet e tjera? Ne kemi një bashkëpunim shumë mirë me Ministrinë e Punëve të Brendshme, po ashtu edhe me gjitha institucionet e sigurisë që veprojnë në Kosovë. Tu përfshi edhe institucionin ndërkombëtare. Keni organizuar edhe një varg trajnimesh me përfaqësuesit ndërkombëtar se përket inspektoratit policor të Kosovës. Si është bashkëpunimi juaj me policinë, sidomos me njësinë speciale në rast se duhet të intervenohet në ndonjë hapësirë? Bashkëpunimi jonë është konform kornizave ligjore, të cilat janë specifikuar në raste të tilla. Kryeshef, përfund, ku mund drejtohen qytetarët e Republikës Kosovës nëse hasin një paknaqësi të punës së policëve gjatë kryerjes së detyrës? Shfrytëzoj rastin përmes mediumit tuaj të përcjell mesazh qytetarëve se kanë disa mundësi për paraqitje në ankesave të tyre. Do të thotë janë kutitë postare, të cilat janë vendosura në stacione të ndryshme, po ashtu është linja kaltër e cila mund shfrytëzohet nga ona e qytetarëve në çdo kohë kur qytetarët mendojnë se kanë vërejtje ose shkeljet nga zyrtarët policor, atëherë mund të paraqesin pa hezitim në inspektoriatin policor të Kosovës.